dhe ne po punojmë që të japim rezultate të prekshme për të gjithë shqiptarët dhe për të gjithë partnerët tanë në rajon. Kjo do të thotë që ne po bëjmë për shpejtimin e integrimit tashmë e të mos presim deri sa të plotësohen tërësisht negociatat për antarësim në qershor dhe ju e përmendët, ne do të kemi një takim të 27 udhëheqësve të Bashkimit Evropian me ju dhe me udhëheqësit të Ballkanit Perëndimor. Shqipëria I ka përmbushur të gjitha kushtet për çeljen e negociatave për antarësim dhe bisedat për antarësim duhet të fillojnë sa më shpejt që të jetë mundur.